Qué jarrote. Mă tot. Ia și tu să-ți vină, ce-ai tu doar? Păi tot, până-i bășul. Te cap. Păi că ești harru. Este băbiște. Te stai dar fie mama vibrantă? Aha, gata, shkryu. Ha, si ka harru kama ta? Si ta me po kama ta? Uki shumë. Na, në vëvëtje. Na, në vëvëtje. Это чип мог? Я не знаю, моя бока, моя правда. Я не знаю, какой же ты за... Что здесь было, Александр? Это был не твой челик. Sa i lumëtur, ha? Ne. Kështë ma madhe për tutin. Sirri. Banga të ri. Iki. Ja, për që kështëm. Se bëbishtin. Që do, në që se t'i vete? Tu ka që i voglë, ka pas në voglë për t'majtë. Vë mëtë. Hajde, hajde. Hapak.